Kudret Kuma apo i njohur si Ilia Kareli i vdiqësi pasoi dhunës dhe goditjeve me sende të forta. Ky është konkluzioni i ekspertëve të mjekësisë ligjore në Tiranë pas ekzaminimit dhe kçyrjes së trupit të dënuarit me burgim të përjetshëm, që gjeti vdekje në burgun e Nigritës në Greqi. Raporti i dy ekspertëve shqiptar do t'i dorëzohet familjarëve dhe prokurorisë së Fierit. Aty thuhet se Kareli është goditur me sende të forta në kokë dhe gjoks dhe përpasojë është thyer Kafka, krahërori si dhe disa brinjë të cilët i kanë dëmtuar mushkërinë duke i shkaktuar gjakderie të brendshme. Gjithashtu ekspertët kanë konstatuar heqjen e thonjve në disa gishta të dorës e këmbës, si dhe shumë hematoma në pjesë të ndryshme të trupit duke mos përjashtuar dhe syt. Ekspertët saktësuan se gjatë kryerjes së autopsisë janë konstatuar shumë shenja dhunesi dhe dëmtime të shumë organeve jetësore, por nuk ka mungesë të organeve në trup. Të njëjtat konstatime mësohet se kanë bërë dhe ekspertët e mjekësisë ligjore greke, por nuk kanë dhënë shkakun e vdekjes. Ky raport i ekspertëve të mjekësisë ligjore të Tiranës do t'i dorëzohet prokurorisë e cila tashmë ka nisur hetimet. Hetuesit saktësuan se në ditët në vazhdim do të merren në pyetje dhe familjarë dhe shokët e tij, me të cilët ka komunikuar ditët e fundit para vrasjes së gardianit të burgut të Malandrinos në Greqi.